Përshëndetje shikues të nderuar, mirë se po shihemi edhe këtë të ejtë me Motin në Pronjë. Kemi Kosovën sot me intervale kohore me diel, me mot kryesisht të kthjellët, por me temperatura të ulta. Tani po vazhdojmë me Prishtinën ku gradë Celsius do janë nga 2 deri në 5 gradë, Prizreni 3 deri në 7 gradë Celsius, Gjilan 3 deri në 5 gradë Celsius, Ferizaj 3 deri në 7 gradë, Gjakova 2 deri në 10 gradë, Podujeva 4 deri në 1 grad, Mitrovica 1 deri në 8 grad Celsius dhe Pejën kemi të fundit me 4 deri në 9 grad Celsius. Po kalojmë në rajon ku parashikohet të mbajë mot kryesisht me diel ku pritet të ketë edhe temperatura të larta. Kemi tani Tiranën me 9 deri në 20 grad Celsius, Vlora 11 deri në 21 grad Celsius, Ulqin 12 deri në 17 grad Celsius, Shkup 5 deri në 11 gradë Celsius dhe orin me 7 deri në 13 gradë Celsius. Po kalojmë në Europë ku kemi ca vendet të përzjedhura për parashikimin e motit për ta. Kemi Cyre me minus 2 deri në 5 gradë Celsius, Berlin 7 deri në 10 gradë Celsius, Stuttgart 0 deri në 6 gradë Celsius, Mühne minus 1 deri në 5 gradë Celsius, Milano 1 deri në 10 gradë Celsius dhe Stambolin me 12 deri në 14 gradë Celsius. E moti që na pret për ditën e nesërme në Kosovë do jetë nga 3 deri në 11 gradë Celsius. Temperaturat që do mbajnë për 5 ditët e ardhshme në Kosovë janë këto. E shtun, minus 1 deri në 8 gradë Celsius, e diel 0 deri në 8 gradë Celsius, po ashtu edhe e hënja do jetë 0 deri në 8 gradë Celsius, e marte 1 deri në 8 gradë Celsius dhe e mërkurja minus 1 deri në 7 gradë Celsius. Ky është e moti i përgatitur nga Pronjë e ju faleminderit për vëmendjen nga unë Elsa Mirëveçët.